Qeveria që është në detyrë nuk i njeh veteranët e UÇK-së as invalidët. Kjo e njeh vetëm njerëzit e vdekur. Kjo një na dëshiron me kon vdekur. E unë nuk kam bu kërkesë në institucionet e Kosovës për arsye se tu i po shokët e mi që i ka refuzue kërkesat e tyre nuk i ka çu jashtë vendi mu shëru, unë s'kam bu kërkesë, kam shku me paret e mia, tu i falënderu miqt, vllavën e kam në Gjermani, një kam në Kroaci, edhe tu i falënderu gjithë sebepat më kanë ndihmu, po në fund Muharrem Hajdari është ai i cili nuk më ka lënë të paguaj këstin e spitalit, se isha në Ramazan, i bi, po në Ramazan ka qenë, 3 muaj tash pi bjen, edhe nuk më ka lënë, kështu që falënderoj publikisht Muharrem Hajdarin, një ortoped, ai është shef i tërë spitalit ato, Muharremi, mu më ka ardhur mirë që një shqiptar si ka respekt, jo vetëm në spital, po në qytet. Është një qytet i vogël, të Kelni, ka ardhur mirë si kish një përkraje, kish një autoritet, kish një respekt.